para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Naim Murseli është dërguar sot në masa të rrepta sigurie nga burgu I sigurisë së lartë në prokurinë e shtetit në Prishtinë për të intervistuar më tej rreth rastit të vrasjes së bashkëshortes së tij, Liridona Ademajt. Murseli dhe dy të tjerët, Granit Plava dhe Kushrim Kokalla, dyshohen për vrasjen e 30 vjeçares Liridona Ademaj në Prishtinë në fund të muajit nëntor. Naim Murseli u shoqërua në masa të ashpra sigurie gjatë mbërritjes në prokurori. Të mërkurën prokurori I rastit e ka marrë në pyetje dhe Kushrim Kokalla, ish pjesëtarin e forcës sigurisë së Kosovës, I dyshuar për përfshirje në vrasjen e Liridona Ademajt. Kokalla ishte arrestuar në dhjetor të vitit të kaluar në ndryshimin për veprën penale, marrëveshje për të kryer veprën penale e vrasje rënd. Pas marrjes në pyetje, Kokalla është dërguar në burgun e sigurisë së lartë, në dyz, në forcat e shumta sigurie.